Taulant Balla është i pesti për gjatë 10 viteve të qeverisjes së Edi Ramës që betohet si ministër i brendshëm, të paktën për 2 vitet e ardhshme deri në parlamentaret e 2025-s, ai pritet të drejtojë një nga ministrit më të rëndësishme, ku asnjë nga paraardhësit e tij nuk e çoi deri në fund mandatin e tij. Detyra e ministrit të brendshëm i besohet pas largimit të Bledi Çuçit, ai u shkarkua pas skandalit të dhunës së rrajave. Pas votbesimit në parlament me 75 vota, deputeti më i votuar në rang në parlamentaret e 2021-shit u zotua se nuk do të zhgënjejë në detyrën e re që i besoi kryeministri Edi Rama. Emërimi i tij u kundërshtua nga opozita. Ajo e akuzon atë për lidhje me krimin dhe se tani më ministria e brendshme i është dorëzuar krimit organizuar që do të çojë në kapitullimin e shtetit. Prej vitit 2005 Taulant Balla është deputet i kuvendit, deri para se Edi Rama të jepte një ofish ministror, ai ishte kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste dhe ish numri 2 i saj. Pas 18 vitesh në politik, ministri i brendshëm është detyra më e lartë që ai do të mbajë në niveli ekzekutivi. Pak pas betimit, Taulant Balla shkoi në ministrinë e brendshme në ditën e tij të parë të punës, në krye të këtij dikasteri të rëndësishëm, ku ai zëvendëson Bledi Çuçin. Ministri në ikje Bledi Çuçi i dorëzoi pasardhësit të tij dy dosje, exit memo me arritjet, prioritetet dhe një roadmap për objektivat e ardhshme. Të hënën ministri i ri i brendshëm Taulant Balla do të ketë një dalje të posaçme për mediat, ku pritet të deklaroj objektivat e tij.